Vllaznia Shkodrës e mbyll fazën e parë të kampionatit përballë Bylisit, një rival direkt në tabelë. Të dyja skuadrat aktualisht kanë nga 11 pikë të grumbulluara në 8 javë kampionat, ndërkohë që synimet janë të mëdha. Për trajnerin e Vllaznis, Bylisi është një skuadër kompakte ndaj së cilës duhet kujdes. Shumë solide, një skuadër që punon mirë, qoftë në mbrojtje, qoftë në mbështetjen e lojës në sulm. Kështu që nuk do të thotë që është fundi fazës parë dhe duhet fitu. Trajneri Josa shton më tej se skuadra duhet të ketë vijimsi, gjë që deri tani nuk e ka pasur. Nuk e shoh si pikë kthese. Në kampionat do të ketë oscilacione, do të ketë ulje, do të ketë ngritje. Problemi është që aty ku skuadra bën një gjë mirë, aty duhet të vazhdojë të bëjë më mirë. Ky është problemi më i madh jemi, sepse ne kemi bën mirë një neshje, por neshën tjetër kemi qenë shumë poshtë. Në javën e fundit Bylisi u mposht nga Tirana me rezultatin 0-1, ndërsa Vllaznia barazoi ndaj Laçit.